gjatë kësaj jave vazhdoi me heroizëm epik protesta rinore qytetare në bulevardin e Tiranës, pavarësisht nga terrori qeveritar i Edi Ramës dhe fallangave të tij të krimit ndaj eksponentëve të kësaj proteste dhe pjesëmarrësve të saj. Kryengritja paqësore e rinisë dhe qytetarëve shqiptar vazhdoi e pamposhtur, duke siguruar mbështetje të madhe ndërkombëtare, duke shprehur dhe njëherë mbështetjen më të fuqishme për këtë lëvizje, për këtë protest të paprecedent që nga vitet 90 në historinë e Shqipërisë ftoi çdo demokrat të marrin pjesë në frymën e saj si qytetar, të bëjnë gjithçka për suksesin e saj.